në informacionin që jep Departamenti i Shtetit Amerikan. Po ta shikoni, ata janë më të thjeshtë nga çdo lloj diskutimi që bëjmë. Që jemi duke bërë. Ky klasifikim thot bëhet në bazë seksionit 7031C, e cila ka të bëjë me një ligjin e përvetësimit, përvetësimeve të konsoliduara, që do thot vjen për shkak të shpërdorimit të tyre. Ata kanë dalë me një akuzë të drejtë për drejtë. Nuk mendoj se na i lën ose na krijojnë ne mundsinë, sinqerisht këtë kam fare sinqert, na krijojnë ne mundsinë që ne të elaborojmë fjalën në kuptimin që kush ishte më parë dhe kujt i vjen radha. Dihet në kuptimin moral, ne dim shumë mirë që ta kanë 30 vjet që mbajnë njëri tjetrin më mirë sa mund të mbajmë ne njëri tjetrin. Do të zbret. Po flet për aktorët politik, po për aktorët politik. Kryesor të vot. Po ta shikosh, kanë 30 vjet, do them enveri 30 vjet nuk i bërim duhet. Këta i bën 30 vjet do vënë edhe 60 vjet, kështu siç kanë nisur. Po kjo është çështje politike, është çështje qytetarëve, i votojnë, i miratojnë, i bëjnë. Ajo çka thot atje, mua nga eksperienca ime kuptoj që struktura e posaçme antikorrupsion sot dhe gjykata ka kohë që ka filluar me këtë punë, sepse ky zotëri që është sekretar shteti nuk e ka produkt të mendjes tikte. Absolutisht. E ka produkt të një strukture, hetimi, që është ngritur në Shqipëri, e cila donatohet financiarisht prej tyre. Ne jemi këtë. Dhe mendoj që fatet e reformës drejtësi, me të drejtë, deri tani, unë nuk jam do një që besoj të reformën drejtësi, mënyra se si janë hequr gjyqtarë. Si që ka hequr kjo buri që akuzohet tani, kështu për jeqin dhe këta gjyqtarë. Ka formatet tjera që mund të ishin gjyqtarën, qartë, po kjo është profesionalisme. Por, kjo strukturë veçanërisht e krijuar, si që krijuar krimet e rënda, mendoj që sot është në provë. A duhet mbrojtur ky njeri? Ky njeri. Pa dyshim që ai ka mbrojtjen e tij. Por unë mendoj që ky raport midis akuzës dhe mbrojtjes nuk është një raport satisfaction pozitiv. Sepse ky, më falni që po e them, ky është shqiptar dhe ne këtë burin që paska qenë i korruptuar, ka përvetuar financimet, ka mbrojtur politikan të krave të tjera, ne këtë burin e kemi votuar, po e votojmë dhe ndoshta po të na vi prap. Prap do të votojmë. Kjo është ajo që mua më vret më tepër. A mos jemi ne pjesë të gjithë e këti dështimi, e kësaj vepre, apo është vetëm aji? Tu duhet ndarë politikisht pasaj gjithë që unë nuk e them dotë.